Fitues si spektaktit më të madhë në Shqipëri, Luiz Elli, është personazhi i momentit në showbiznin shqiptar. Rrjetet sociale të këngëtarit numërojnë me qindra mijëra ndjekës dhe shpesh herë ai ndalet në rrugë nga fansat. Por duket se edhe punonjësit e policisë së shtetit nuk i kanë rezistuar tundimit për të bërë foto me këngëtarin, i cili më pas e ka postuar foton në Instastory-n e tij në Instagram.